Pastori Akil Pano i ftuar në emisionin Studio Intelu shpreh se trendi rënës i lindjeve në Shqipëri është më shumë se i trishtë, është një tragjedi. Ai theksoi se mungesa e linshmërisë lidhet drejpërdrejt me modernitetin si fenomen. Sipas tij, çiftet e reja sot po i kushtojnë më shumë rëndësi karrierës së tyre ose jetës profesionale dhe hezitojnë të marrin hapa kundrejt përgjegjësive siç janë krijimi i familjes apo lindja e një fëmije, për shkak se në mes futet dhe pasiguria financiare. Realiteti është më shumë se sa i trisht. Pra jemi duke përballur me një tragjedi e cila faktohet lehtësisht përmes shifrave të cilat ju natyrisht i keni nduar tuaja. Dekurajuesi i madh i mungesës së lindshmërisë është lidhet në mënyrë direkte me fenomenet e modernitetit. Vendoset karriera përpara lindjes së fëmijëve, martesës, të rinjt dhe të rejat natyrisht hezitojnë të marrin hapat përkundrejt përgjegjësisë që natyrisht martesa dhe lindja një fëmije na përball, përkushtimi, përgjegjësia, është një frikë e madhe që lidhet me idenë sigurisë financiare, sigurisë jetës, është një frikë e madhe për shumicën e çifteve të reja që të avancojnë dhe të shkojnë më përpara vendimin për të formalizuar lidhjen e tyre, sepse kjo pastaj natyrisht edhe do t'i prezantoj me blerjen e një shtëpie, do t'i prezantoj edhe me fatura më të larta që lidhen me angazhimet e tjera, ardhjen e një fëmije. Ndër të tjera, ai tha se realiteti zymë në vendin tonë sa i përket lindshmërisë lidhet edhe me politikat shtërpë të administratave që kanë qeverisur Shqipërinë. Mungesa e politikave të duhura ndihet kryesisht në nxitjen e punësimit të rinjve dhe në mbështetjen financiare të projekteve që çiftet e reja mund të kenë. Pastori solli për publikun rastin e Hungarisë, e cila ka aplikuar politika në dimensionin fiskal në mbështetje të familjeve të reja. Një zonjë e re, e cila ngel shtatë zanë edhe pret lindjen e fëmijëve, e fëmijës së saj, që nga momenti i ngele shtatë zanë, dhe në momenti kur do të lini fëmijën, pra gjatë tyre 9 muajve, shteti asaj i dhuron 26.000 euro bonus deri sa të lindë fëmijën. Mund t'i marrë njëherë, ose mund t'i marrë me pjesë, mund t'i përdori për fëmijën, mund t'i përdori për një investim në jetën e fëmijës, ndërsa i rritet, ose mund t'i përdori për pjesën e mbështetjes financiare të... Pra është ai bonusi që ne e kemi 40.000 lekë, rreth 300 e pak euro, paga shumë, të fëmijë e parë. Ai bonusi 40.000 lekë për fëmijën e parë, 80.000 lekë për fëmijën e dytë dhe 120.000 lekë të reja për fëmijën e tretë. Pra 26.000 euro është bonusi që shteti hungarez jep një gruaje shtatzan që lindi fëmijën.